Ashtu si që dhe pritej, djemtet e Uta Basket të Durësit nuk kanë zhgënjyer para mbështetësve të tyre në Palatin e Sportit Ramazan Jala, duke fituar bindshëm ndeshjen ndaj Flamurtarit të Vlorës. Rezultati përfundimtar 80-63 është treguesi i vendosmërisë së djemve të Durësit në këtë ndeshje të vlefshme për kampionatin kombëtar të basketbollit. Këtë sezon të Uta Basket dhe Durësit luan në kategorinë superiore të kampionatit kombëtar të basketbollit mes 6 skuadrave më të mira të vendit, ku përfshihen edhe Vllaznia, Kamza Basket, Flamurtari, Tirana dhe Partizani. Kjo ishte java e dytë dhe Teuta Basket erdhi më e mobilizuar se kur, pas ndeshjes së parë ndaj Tiranës, ku pavarësisht lojës së shkëlqyer, nuk arriti ta fitonte atë. Ndërkohë, në këtë ndeshje të dytë ndaj Flamurtarit, Teuta u tregua shumë më e etur përfitore, më organizuar dhe më efektive, si në sulm, ashtu edhe në mbrojtje. Të gjithë djemt në ndritimin e trajnerit Xhelal Kalaja dhanë më të mirën, ndërkohë që u dalluan Alijaj, i cili shënoi 21 pikë, dhe Goreja me Lazanin, të cilët shënuan nga 19 pikë secili. Në të katër periodat e ndeshjes, Teuta Basket nuk e vuri asnjëherë në dyshim fitoren, duke e kontrolluar lojën e duke qenë vazhdimisht në avantazh. Në dy ndeshjet e tjera të kategorisë superiore të kampionatit kombëtar të basketbollit, Partizani u mund në shtëpi nga Vllaznia me rezultatin 70-59. Ndërsa Kamza Basket fitoi ndaj Tiranës me rezultatin 80-65. Pas dy javëve të para, renditjen e kryeson Vllaznia me 4 pikë, ndërsa më pas renditen Teuta Basket, Kamza Basket, Flamurtari dhe Tirana, të gjithë me nga 3 pikë. Fundin e tabelës e mbyll Partizani me 2 pikë. Ndeshja e luajtur në Pallatin e Sportit Ramazan Jala, protagonist të vetëm kishte djemtë Teuta Basket. Ata u treguan gjithnjë të kujdesshëm duke u mbrojtur mirë, ndërkohë që në sulm ishin të shpejt, duke shfrytzuar edhe gjuajtjet nga distanca e 3 pikëve. Javën e ardhshme, djemtë Teuta Basket i pret një përballje e vështirë në udhëtimin e tyre drejt Shkodrës.